edhe njerëz nuk kanë akses në banim. Mënyra se si funksionon taksa duhet të bëhet një ndryshim ligjor, se komunat nuk mundin me apliku taks në vetvete. Ndryshimi duhet më bëhet në ligjin për tatimin pronë, edhe thjesht të shtohet një nen që lejon një taks shtesë, që nuk është taksa e zakonshme e tatimit pronë, që aplikohet në banesat e zbrazta, në mënyrë që ato ose është ma e levërdishme mandej me fut në treg për qira se sa me i mbajt zbrazta, ose futën treg, ose për njerë që me të vërtet i kanë vetëm si investim edhe nuk dojnë me jetu në to dhe nuk dojnë asnjë mënyrë me i fut ato në treg, atëherë ata mund t'i mbajnë vetëm me paguajnë një taks pak më të lartë në mënyrë që komuna të ofroj shërbime për qytetarët që janë këtu. Po sot jemi tu jetu në një qytet i cili nuk mundet me tërhek njerëz që zakonisht vinë me jetu në kryeqytet, çifte të reja, njerëz që kanë talentet veçanta që vinë në qytet, studenta që kanë studiu këtu, mandej dojnë me nis familjen këtu. Kemi taku pafund familje që po thonë që të rrit fëmijët e tyre, e mrin moshën 22, 24, 25 vjet, edhe nga që ata kanë jetu në banesë, ose kanë jetu në shtëpi me gjyshrit edhe me motrat e vëllezrit, e kanë më të lehtë me dalë jashtë, se sa me mendu me nis një jetë të tyre në Prishtinë, marrë parasysh që çmimi i shitjes për 3 vitet e fundit është rrit minimalisht për 50%. Kjo përkthehet, më thonë, një banesë e cila ke mujtë me blej metrin katror 900.000 euro, sot është 1.500, 1.700 euro, përkundër që çmimi i ndërtimit nuk është rritur shumë. Pra ka qenë rreth 600-650 mesatari, ata është 700-750, varet kënë pyet edhe varet prej lagjës. Një inflacion që ka ndodhur në çmimin, në koston e ndërtimit, është përkthy në një fitim marramendës për kompanitë ndërtimore, edhe ata, do të thonë, janë ndihmuar 10 kompani, Instituti GAP ka bërë një studim, janë 10 kompani ndërtimore në Prishtinë që kanë pa pak se si ka shku puna me fitimin e tyre. Këtë periudhë ku qytetarët e Prishtinës nuk mujnë me pas qasje në banim të përballueshëm, kompanitë ndërtimore kanë 2 fishu fitimin. Është në rregull, kompanitë ndërtimore punojnë me fitim, kompanitë private, kjo është mënyra se si funksionojnë ato patjetër, edhe duhet gjithsesi me pas fitim. Po fitimi, nëse është vetëm barë e qytetarëve që janë këtu dhe ata pastaj po vendosin me shku me jetu diku jashtë, për mua nuk është e pranueshme. Plus, apo mendojmë që ka nevojë në Prishtinë për akoma më shumë ndërtim? Do thonë, unë nuk mendoj që ka nevojë për akoma më shumë ndërtim, edhe mënyra më e mirë për me mi dhanë